Bëja vetes një favor dhe investo. Pse të ëndrroni për luksin kur mund ta keni atë? Në zemër të zhvillimit urban, një mundësi afatgjate investimi ju pret. Altrade ju sjell stilin e jetesës që e meritoni. Qyshdo që ju preferoni, sipas mundësive dhe nevojave tuaja, ju mundeni me gjetë zgjidhje në gamën e shumë llojshmërisë së banesave në tre komplekse kryesore. Linda në Bresje, Linda 20, 21 dhe 22 në Fushë Kosovë, si dhe Linda Premium Residence në Prishtinë. Lagja ku ndodhet kompleksi Linda në Bresje ofron një kombinim të përshtatshëm të qetësisë dhe lidhshmërisë me qytetin. Atë e dallon nga të tjerat hapësira dhe gjelbërimi. Hapësirat e gjelbërta dhe zonat e lojrave për fëmijë janë pjesë e kujdesit ndaj të qenurit rehat dhe qetësisë së banorëve, e përshtatshme për familje. Ndërsa ndërtesat Linda 20, 21 dhe 22 të vendosura në qendër të Fushë Kosovës ofrojnë një lokacion më të mirë për ata që duan t'i kenë afër të gjitha. Ndërtesat janë afër me rrugët kryesore të qarkullimit dhe transportit publik, e gjithashtu në afërsi gjendet shkolla, qendra tregtare dhe objekte tjera shërbimi që e bëjnë jetesën të lehtë dhe të përshtatshme. E Linda Premium Residence është projektuar për ata që standardi i lartë i jetesës është prioritet. Luks dhe cilësi e lartë në çdo apartament dhe sistemi Smart Home me arkitekturë bashkohore dhe modele të veçanta të strukturës së brendshme të banesave. Nëse jeni në prag të zhvendosjes ose një fillimi të ri, zgjidhni një hapësirë që ofron siguri, funksionalitet dhe estetik. Bashkohuni me vizionin e Altrade. Ata po ju presin për të ndërtuar së bashku një të ardhme në mesin e një komuniteti ekskluziv.